I bione po çuna e po shkoj te Anifja e pe veti mos ka do ta mbyre. Kofta të. Ani do lani shkoj. E merr edhe ti se mos po ftu fut jashtë shtin e mrena na shta. Ani prenom se po shkoj te Anifja e ta kyri mos është atë. E te ratoje, më shmeratu me qysh. Ani, ani, non, hajte, më së përbo të rahat me qëpëqë. E dhe shtë në mrena se e po shtufët. Që jo, besi së aftë. Që në rame, shu, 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 që ka e më shu. Po me hjaqë. Shu, me rame. Paloj për ma kallë ka një herë për më mbit. Ko, babi? Pse s'po vjen, babi? E, bësha me boj, shola, i ka shku. Lulja gjenetit. E, që është thujnë, deknit me deknit e gjallit me gjallit. Shka me ba më i bi. Pa gjallit me gjallit, po. Mërzia s'po të heki kor. Kor, vala, sa ti e shgjall, në zemër me varë. Një bajram e një gjishka. Men të ajnë, minë herë më shku. Oj, non. Hajde, ujtë. Hajde, hajde. Hajde, me nonë. Qau, bo. Po kur gjabë, nonë, që të ma bitë e dëgërave me gjyshe. Te, hajlujte me shru, që ta keve. Po, ma më lujtë, hajlujtë. Ah, një me nonë, nonë. Oj nan, a ma bën do buk me shesher se ku marrë me hungry buk e me do një dhe. Oj, gjumja nona për ti, po hajde, hajde se ta baj. E ka shti gjysha buk të nëzita, vo, oj, e ta baj, nona, me shesherra, me shka, du, e deli, a fajti, hajde, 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 qika, jetë. Kajta se ku vro. Oj, oj, oj. Oj, non, o të erdhëm të lurit. Kuj nga të lurit. Oj, qëka, kjo valë është. Ja, fërinë. I babës të. Halo, pali, ty.